Reperën shqiptarë nuk e mbajnë këmbët në skenë, video bëhet virale. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Koncertet janë të shumta për artistët shqiptarë në sezonin veror, por përveç se përfitimi monetare, kjo përkthehet edhe në lodhje. Pikërisht kjo i ka ndodhur rappers Baby G në një performancë të fundit. Baby G ishte në skenë duke kënduar dhe teksa po performonte një kërcim, ajo humbet kontrollin dhe duket sikur nuk e mbajnë më këmbët. Fatmirësisht rapperi arrin ta menaxhojë shumë shpejt situatën pa u rrëzuar para publikut. Ndonse prej kohësh nuk ka publikuar një projekt të ri dhe nuk është shumë aktive, si duket Baby G ka vendosur të kthehet edhe një herë. Kujtojmë që në fillimet e saj era nga Kuksi, po me banim në Angli, ishte ndër më të përfoluarat në showbizën shqiptar. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.